Allahu me madhërin e vetë pasi i përmendit të dashurit e vetë dhe vetit e tyre duke thënë se këta kanë për të arritur lumëturin e dëshiruar, për të nga treguar se kush janë armisht e ti urë dhe thotë. In në lëdhine këferu se wa unë alejhim e endërë emlem të ndhir la ju minun. Khatëm Allahu ala kulubihim u ala semajhim u ala ebësarihim gëshawa, u ala hum adhebun adhim. Kuptimi shkurtazi s'ka dyshim se për ata njërës që kanë vendosur të qëndrojnë në mohim është një lojë i frikson apo nuk i frikson ata nuk do të besojnë sepse atyre Allahu i ka vulosur zemrat e veshët dhe mbi sytë e tyre ka një perde të trashë edhe ndëshkimin e madh Zoti e ka të veçantë për ata. Allahu me madhërinë e vet në pesë ajetet e para të kësaj sure e përmendi cilësitë e bukura të besimtarve, kurse në dy ajetet e mësipërme ka treguar veset e mohuesve në 13 ajetet vijuese. Allahu tregon veprat e poshtra të dy fytyrakëve munafikëve të cilët besojnë vetëm sa për sy faqe dhe jo me zemër. Ata që përmenden në këto ajete ose janë njërës të njohur me emër, si e bu gjehli e bu u elidi, ibn Mughira dhe disa haham të jehudive, ose në mënyrë të përgjithsuar janë të gjithë mohuesit e së vërtetës përveç atyre që nuk kanë pas ngullur këmbë në mohim. Fjala kufër në arabisht do të thotë mbuloj të mirën, kafir i thon edhe bujkut sepse ai mbulon farën e drithit në tok. Në sheriat kufri është mohimi i të gjitha dispozitave që ka siel pe kamberi nga në e zotit ose mohimi njërës nga këto dispozita. Fjala indhar do të thot friksoj tjetrin, kurse në shëriat është përdorur në kuptimin friksoj duke u përmendur në dëshkimin e zotit. Kjo fjala është e kundërta e fjala së të bëshirë për gëzim sepse të bëshirë do të thoti gëzoj njërzit e u jap atyre shprez duke u përmendur mirësit e ahiretit. Pejkamberët e nderuar që të gjithi kanë daluar popujt e vetë prej të këqia është duke u thënë, në qofë se bëni pun të këqia në ahiret do të vuanin në dëshkimin për to, në qofë se largoheni prej punve të këqia dhe bëni pun të mira, në ahiret do të arini lumëturin e prijetëshme më të madhe. Misioni pejkamberve ka qënë të friksonin e të përgëzonin njërzit në ajitin e mësi për mëzotin a thotë, për ata është një loj i frikson apo nuk i frikson, ata nuk do të besojnë. Zoti nuk e ka përmendur përgëzimin si hariqin sepse frikësimi ndikon më shumë të njerëzit. Kjo do thot, kur atyre e kryenegjve nuk u bën përshtypje e frikësimi ytë, përgëzimi nuk u siel dobi. Për ata është një loj, i frikson apo nuk i frikson, ata nuk do të besojnë, sepse Zoti u ka vullosur atyre zemrat dhe veshët. Këtu lindë kjo pyetje, përse pe i kam beri, në fej njërzit për të cilët Allahu e di se ata do të këmgullin në mohim përgjigje. E para, diturie e Zotit nuk i pengon njërzit që ata të veprojnë ashtu si që duan vetë, sepse ata e kanë në dorë të punojnë si pas vullnetit të vetë. E dyta, Zotit e ka urderuar pe i të iftoj edhe ata në besim, me qëllim që të mos u lihet shteg që ditën e kia metit të thonë përse o Zot nuk në dërgove pe që të në kishtë e thirur në fe dhe ne do të besonim. E treta, për pe i thirja në fe ka dobi sepse kryen dhe e vetë dhe fiton se vapë. Ale kulubihim, fjale është shumë as si kalb, që do thot zemër. Këtu fjala zemër ose është për vendin e dituris, ose është për trurin. Disa herë fjala zemër përdoret edhe në kuptimin e mendjes o le hum a dhe bun Për ata që nuk e pranojnë të vërtetën, por këmgulli në mohim, është posa qërishti përgaditur një ndëshkimi math, sepse ata bëjnë krimin më të math dhe punën më të shëmtuar. Pejkamberi ishte në dyshim dhe thoshte me vete, val, a do të hynë apo nuk do të hynë në udhën e drejt e bu gjehli me shok. Allahu me madhërin e vetë ja hoqi dyshimin. O Muhammed, mos bëj dyshim sepse ata që e kanë vendosur të qëndrojnë në mohim, si i friksove me ndëshkim, si nuk i friksove, nuk besojnë, sepse ata janë si shtazët e egrë, ata janë kryen eqë. Zoti u ka vullosur atyre zemrë dhe veshët prandaj ata as nuk e din, as nuk e kuptojnë të drejten, ata nuk i shohin as shenjët e dukshme, sepse atyre u janë veshur sytë, ata kanë një perde të trashë para syve, por dije se na hiret, veçanërisht për ata është përgaditur një ndëshkimi math, kjo dënim do tjetë për veprat e tyre kriminale dhe shumë të shumtuara.